Emisari gjermani për Ballkanin Perëndimor Manuel Sarrazin ka akuzuar ndërkaqeverinë e Kosovës për mos arritjen e një dakordimi rreth CEFTA-s. Ai ka insistuar që Kosova të zhbllokojë futjen e mallrave serbe, një pjesë e cilave ishte bllokuar nga qeveria. Sarrazin ka deklaruar në të dyja vizitat që ka zhvilluar në Kosovë se ka marrë përgjigje negative nga kryeministri Albin Kurti në kërkesën për një kompromis. Është relativisht e qartë për mua se si është situata nëse procesi i Berlinit nuk arrin të ofrojë rezultate konkrete. Në tregun e përbashkët rajonal, gjithë shpresat që kishim në plan nënëri të rritjes, por edhe në idenë që të kemi këto katër liri në rajon, duke sjellë mundësim për njerëzit të lëvizin lirshëm, mallrat të qarkullojnë lirshëm, do të jetë kthesë prapa në besim që mund të integrojë rajonin bashkë. Do të jetë shumë keq kjo, ka thënë Matej Sarrazin. Nuk do ndalemi vetëm pse Kosova po bllokon. Kosova mund të bllokojë vetëm veten, do të adoptojmë mundësinë tjetër për një mekanizëm të përkohshëm, jo CEFTA, ka thënë Sarrazin. Është relativisht e qartë për mua se si është situata nëse procesi i Berlinit nuk arrin të ofrojë rezultate konkrete. Do të jetë një kthesë prapa në besim që mund të integrojë rajonin bashkë, do të jetë shumë keq. E ish kryetari i Odës Ekonomike të Kosovës Afet Gërxhaliu ka folur për deklaratën e ambasadorit gjerman në Kosovë Xhon Roth, i cili tha ndërkaq se emisari special gjerman Manuel Sarrazin vizitoi Kosovën ku i kërkoi kryeministrit Albin Kurti të bëjë kompromis për CEFTA-n, e që sipas tij nuk pati asnjëherë sukses.